Ke marrë gjë? Asë një qindark. Më thanë do të japëm këtë, do japëm atë, do të ndëmuj. Par vjetë u prishën të gjithë. Që vjetë sërë dhe njëri. Ve ku i pësaj. Ra, ve i gjithë. Dalim dhe ndë, ne kemi... Nuk e një marrë asë një të më shpërblim? Jo, ra që shpërblim. Ata nuk erdhen për ndim këtu të në shuajnë. Par vjetë, po si vjetë nuk erdhen dhe shumë. Par vjetë u talën me mua ta. Të gjithë këta të komunës të zemë miradhën, të imuar lekte për vete ta, të gjithë komplet. Nga kërëtari komunës, sekretari, të gjithë ata ngopën me lekte dhe ishë këna. Dhe në poshtë, devanët, komplet. Shtë dhe mund të. Edhe një rrës të vogërë do të shpërblejshtë. Asë një qindarkë. Për mbitë e mbitëm se vjetë prapë, shërë dhe njëri prapë. Kje plaka vetëm, unë isha në dhenë. Kur e dhe unë gjitha plakën, pa goj, pa gjeqë, kështja për këtë, hapa të unë, i ku i poshtë. Po, e kemi në të komunës, në këta të komunës, në mbushke.